Mi mëngjesi, si ju kam, me shikoni se kush ka ardhur. Ka ardhur në Nanado. Tani ne po shkojmë po të shkojmë kalamajnë tek shkolla. Edhe më pas dhe inti me i kaf veç me të dyja për kokë kaj qeki ton. E, kudes, kudes! Se ma kudes e kalojnë këta biçë gledat shukojnë fare këta, po s'pam ne. Sole, sa e bukur që pa ma. Sole, dhe rea dhe më bëgjë soles. He, sole. Kërë zbritja. Eko, ah, bravo. Ikë, sole, he, cita. Bëgjë, mama. O, Gjevri, do vish pish kafe ti, mëj? Jo, jo. Se? Që ke, ka do të një? Ja, të si kam lash pjene. Ikë ato tjertë, ikë u gjerë i punë një, se bje. Eko, eko, aq. A, shtu, në do t'i gjithim kafe. Tjetër ka do në një brioche në një? Po kjo më, kjo është aqe vegjobo? Shtë, sa shtë. A se ma të dhe në, ishe me të barë dhe. Po këtë është me disë forar, apë ja? Me disë forar është, a se lo për. Soj që, shtë të ndjepa. Shikon të tortën këtë ti? Torta disa mikive. Po bëhet një fejtë këtu. Buongiorno. Allora, un caffè e brioche, vieni qua, hai detto? Atte, che ho mangiato questo me cerci. Questo che cos'è? Allora, questo di qua è frutti di bosco, questo di fianco è marmellata di ciliegia. Cerci? Ok, quella lì? Ciliegia? Sì. Ok, mangiate qui, vero? Sì, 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 mangiamo qui. Cosa devo dire? E quella là? Pesca. Domani uno. Questa è dietro. Ah. Questa è piccola, l'albicocca. Il bicocca, va bene, fammi quello a me. Grazie. Sta scoppia, vado. Vado, ma dove ne tu? Ci cosa è male, no, dopo? Ne vado da argida, da. Dei le pigne e fondi. Dei le cafcite e fondi. Ho shumë bu. Cosa è buta, c'è? Ed è due cafciate, io. Ma non è. Grazie. Chiede se c'è in tutto, se c'è tu. Provoj me marmelat, e ku tjetër, me marmelat. Të marrë dhe një godur. Ha? Ta shumë e mirë. Të marrë dhe një godur, një godur në sënë. Të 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 më fajnë godur. Kala të tukë. Sono felice, sono contenta. Te sei a lavorare? Sì, sì. Ok. Non a te? Fino a dopo non te ne muo? Punon dhe të puna ime. Punon dhe të puna ime të nado. Iku nga puna ime vajte një fabrik tjede. Ditën e parë që vajti, puti dy gisha të kamër. O, majnë mamë. E mamë në të zëta? Kjo është. Mori 500.000 euro, ndaj një sako shpi dhe edhe për të puna ime. 500.000 euro ka marë, 25.000 euro për një gisht. Kome? Kresë të gishtë të të puna? A ti ra të puna, a ti ra jashtë puna, e do ta. Në edhe ujë. Kare? A i zduar. Kusë unë ato? Të ka marë me... Kajsi, da provoj të të me kajsi? Unë e ka marë me kajsi. Këtë të të shë me këtu, po? Jo, atë të të hashti. Pi që kuj, me avash, me avash, me avash, me avash, me avash, me avash, haj qik, afshoj qik, lere, tu ke letra. E një, bëm që e bëm atë mëgjezin e hëngë mëgjezin, të shakolacione unë. Ka marrë me nadhë këtu të Teknomati. Teknomati e është kjo këtu që ka këto, shiko ka dhe plaka, së të buka plaka në. Qas ka këtu. Edhe do vizë do blim, do vidë rauliku, do blim ato ngrojet. Po sa të vidë rauliku, thamë e të futemi në qikë brenda, të shotim në një gjë që ka qas ka. Më duhe në një lamë mua në një gjë. Të shofim që a mund gjim në një gjë aty. Sa të bukë, në do këto, kam për përjashtë. Shiko sa të bukra. E? Janë të bukra këto. Shiko.
Shka? Ku, më ne kemi, se kemi më plak? Po, se kemi ne me plak? Ja. O, ma, është për këtu, moj. Për këtu, mama, për këtu, jo për para, me jo, ma. Kjo është për këtu, edhe kjo është për shesh. Nuk janë për jashtë, me jo, ma. Qa shef këtu ti, janë gjitha për në shesh. Ti ishte i bënë si këto këtu, e shef? Ja, shumë të vogla, mua nuk më pëlqejnë ato. E, po shiko, sa kushtonë anë ato? 52 euro metri. E? Eh? €52, 50.000 lek. Si tha ajo për atë kostumin, 50.000 lek. Ishte në Shqipëri unë, edhe e vajtëm për një kostum, ishte linoj. Dhe e pyeta unë sa lek bëjshë lino. Po, si do që tjetë lino, nuk është se 50.000 lek, tha. Qa thash? Ta marrë në Itali. Po është lino, tha. Më njërë janë robat të se sa Shqipëri për zote. U futëm tek normali. Në gjitha e kur nuk... Kush një kur e ndërën, duhet ta lash, për shumë ufta, piqet. Aha, ata të që ka ashtu Albani. Shikona do këtoja që kemi blerëne. Shikona, nga 20 euro një. Ne kemi gjitha to, ne kemi le lesht me këtome. Puqo. Ka i gjerë. Vetëm lek s'ka. Vetëm lek s'ka, vala i në po. Ato që na duhen, këtu nuk e kemi. Do t'i bëjmë avash. Ma, shiko qikëm. Për Reusit. Kësi ka marrë këta, una. Jo, Reusit këta. Reusit këta, kurse Soles ata atje lartë që është me 5. Shko atë e që është me 5? Ata e ka marrë Soles. Këta Soles, edhe Reusit të këtu me 3. Këtë e stime tani edhe Roma Vogën. Po, Ervin do vite shpejo. A që sa dhjo Osvaldo, me qërë dhjo Osvaldo. Tani më duhet veç plaka e guzhinës, ma. E ti se do për pas tajnë, do i këmë talim gjitha të plaka që kam atje, se unë e kam, e ti që kam gjitha të plaka ati unë? Pes, e të në këshpia. Mirë me mirë, unë do të shofë atë se si mund, se që në gjurë janë. Qofë se mua nuk më venë ato, ato plakat me i Shqipëri, bej atë të guzhinës ati që kemi të shpia. Se kam 9 metra unë. Në të busë, në? Tre paku janë, në të. Atë është plaka në 1 metrë këshume, e mama. E, kështë që me autobus, edhe vëm të shpia. Morëm edhe të ngrojën, ne, por nuk ishtë ato që donim ne, po hajtë, të këto mirë janë. Mirë. Morëm ato që në donim para. Si do të Albani, do të unë morate që doli para, do të Albani për të lidhjem. O, që e gjithë. A, që karte, a, të ne dikin marim ato gjithë gjata, se morëm të vogla, për... Do shë marim ato tjera të me. Kujtë marim? Aja, ku e ka e? Kujtë marim e tje? Atu, këtu mrapa. Do t'i tërheqim se ja ku ka fugore ne. Po mos vin t'aji, unë se karikua. Jo së në kuj, s'mi se kujte. Në t'i mërë vete? I këti para tha i që t'i në gjirin i ashtë ta tha. Hip, mama, oma, hip. O mendje, o mendje. Ku vete o i uruar dhe, ku vete. Je këtu para. Do të kështu ka shkuar. Ku në qëtë atëme? Marim ne i në pisë, ne i gjë këtu për kalamaj. Edhe për ne për drek. Ti marri me vete i hamë shpi. Era peshk në, do të bëjmë fajtë kesh për dashë. Do bëjmë gjela. A, po, do bëjmë gjela patate. O, era peshk në do, era peshk në do. Hajde në do të qëtë. Ani, unë më ka blërë burri një çantë për ditë lindjen edhe ishte shumë e madhe do vete të ndëroj. A ti do blejmë ato. A do të futem edhe çikë shumë sipër këmish pa të një këmish zezë për ty. Jo, kam zezë shumë sa rrobë. Kam kremë, kam shumë bukur në drejtë këtu po. S'm fundi me lavda merje. Jo, kam bukur shumë. Bukur shumë. Gjë, ne rrobë për ty. Jo, as rrobë vetëm, kam plotë. Jona ka marr fustanin. E shikon këtë furbicë këtu ti lezon furbicë këtu. Sot ka marr Jona një fustan. Ah, po, kjo që nga më i bukur. Ata jetë atë gjurë gri? Ashtu e ka marrë Jona, por nuk e ka marrë me të qarë. Ma, po të thoja, për gustot e mija është kjo çanta këtu, është më e bukur, është më fine, se dhe këte ka këtu poshtë, që unë nuk kam qef të duket marka, por më duhet një këshu që ta vesh me gjaketa, edhe me këtë gjiboksin shkon kjo. Kurse duhet ta mash në dorë. E hethe dhe këshu me, po, është më shumë për behar, kur i tha. Nuk është për tashi. Nuk është për tashi, po për behar kam vogla.
ti të markë të këtu. Lovë më skinu, këta. E bënë dhe të vogërët, e baja që këta? Këtë pëlqen të? Këtë për masha më të marë. Kush më? Jo, jo. Jo, mama. Jo, mama, jo. Po jo, mama, jo, kjo është shumë e bukur. Ndakor, dhe është e bukur. Po si gjithë do si beshtë, beshtë dhe këte? Nuk shkon me dhe. Po. Majmë të ose me zëdhin ato, do majmë të. Ato. Do majmë. Do majmë të se, si që thash, ajo më pëlqen më shumë. Kjo është më shumë për gustot e mija. Por i kam ca kështu. Edhe kjo tjetë pak e veçantë. Ti vishin me xhaketa tani për dimër e zezë, a futet tani. Kjo është edhe poshtë tri. Ta e bën edhe të gjatë edhe të shkurtë. Hajde të marr. Kjo është çanta që më ka zgjedhur mua burri. Ço çantë pëlqen Albani, edhe ço çantë pëlqej jon. Ana do? Jo, jo. Shikon, shikon ço çanta është vogla mbaj. Edhe shikon se ço çanta është me Albani mua. Ata do ta marr unë të mduket. Merë, mbaj. Mbaj. Ta kesh, ta gëzosh. Po jo, më radhe besha ka. Qa, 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 e vesh tuk po kata një se bërë. Jo, me majo, e se nuk e duhet e besha ka. Jo, në shtregë me. E kanë shumë të keq këta gjekta. Tanim kur të vitët bje një diçka, ti lekët mrapër duhet me këthesh më ato që nuk është. Ta së të këthejnë lekët mrapër. Tanim, atë në ta që unë këtheva, kushtë dhe më shumë. Se sa jo të qanta që unë mora. Aja kushtë dhe më shumë që kanë të bante. A që së bante. Aso më shëtë ndesesha, rrisë i gomare. A ke që nga bukë këtë gjaketa. Kjo këmisha, se bukë është kjo këmisha? Ta është. A të përbërë që këtë dhe. Jo, me lopë dhe vishtë. Se du në koshë. E bukë është me Në gjurë, nuk e të përkja, nuk e të përkja. Nuk e të përkja. Nuk e të përkja. Nuk e të përkja. Si puna beshu një lush këshu. Po, të vitur e vogël të. Po, ja bra. Ok, e lem. E lem, nuk në shkon. Vendosin atë nuk në shkon. Jo, për të ngrem pizza. Tani e ne do shkojmë do marim... E? Jo, ma jo qa von. Ne i bluzë pak më të trash. Si që dini si shokam të gjithmonë, sa he që do bitë e espi e kam fiksim i jetë të pizën këtu, pizza, ajo është tipë pokace. Buke me kërpu dhe lartë, qikë ljekës, edhe domate edhe pak majdanos, kam fiksim i jetë. Që domate, bio e ja? Po dakor, do tani, që ti bejmë kalamajmi që do vemi shpi? Jo, që mirë se ti tje kalamajmi, duke bukë. Pra, ti, a thoje të përpara kalamajve? Pa, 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 Lenja 3 euro pizza, Nado se duken shumë. Jemi mësuar me speca, thot Nado, me vez, me gjë. Do bëjmë dark pra turli. Do marrim blinë një buk, se s'ka buk shtëpi. E do bëjmë turli. E do ham për 2 ditë atë, si mendon? Kush do haj, do haj unë vetë. Hajde ikim tani të marrim kalamajt për drek, se morëm pizzat për drek. E shikon aty me aty bleva ato kalamajt. Ua, po bie shimën ato. Përdem këtu më në fund të kalamajt. Jam përsëri këtu me të danadon. E bajë nuk se ime. Fat rrugë. Ku jemi në këtu dhe kjo? Jemi në shumë. Edhe i thash, do vemi 10 minuta para. Edhe jam 10 minuta para. Do presim të tani 10 minuta të dalin këla majnët. Morën dhe? Ha? Rritë të kjoj materialin. Vitë për vitë e kam lyër. As nuk e lëj më fare, as nuk kam ndërmend ta lëj, ashtu lë të rresh, shikoni se është bërë. Vit për vit e lëj, këtë vit unë do ikë, çfarë do lëj unë? Do lëj më unë këtu, jo, s'pra ka zemë dot. Tani unë ta bëj me bizele. O bizele, patate, karrota. Bëj një këtë, shikoj ora, di çka kalamaj tani në 2 gjys. Çka kalamaj tu? Ti ke çka ti tek ajo? Po, dhe këtë rrgohet të dritëve, dhe këtë mësot e shkakurë. Staj, marim kalamajt edhe i gjithë nga jona. Më thaë, Gjevria, hajë dhe dishta, ato shumë të ditë pastaj me mami dhish. Po të pak të marim gjellën që më ta kemi hequr qafë, e vëkëm? Që dhe rrimë dhe në orën 7, se kemi problem, se kemi gjellën e do. Do li arapi nga banja. Dhe që pa ima është gëllat fare. Ashtë galat fare, merë tavolinën e vogël, ati e vete, ullit e banja, njëros, pituron. A shumë e gjithonë.
Vërë një të mund. Jo, ajo los, ajo ka los që e vogël, e reo si nuk los. Reo si nuk ka shumë për të los. A? Po, kjo los shumë vetëm. Kjo po tjetë vetëm, mos të ndezë, mos të jam shumë televizor, as telefon los e. Shpik gjera. Sikon koha, no do brit, se brit ande, ke përbër një gjë, një gjë tjetër, një sikon koha, më thoj të mua, i ku koha, ja. Ngele video pare e rrugulluar, më të mu. Jo do përste, jo do i kësha ti, jo do pleshto, jo do plesh... Sikon koha, më. Edhe shë qyshi vlama e në të lama mlamu. Se do ishte këtu, për të larë të bërde punët. Ato robot nuk e di. Ti marë fara ti që për tharë. Po ti nxej në robë të jashtë. Ti nxej në jashtë njerëzë të ta. Dhe në qorë jashtë dhe. Qa mund dhejnë në njërë. Kapun kam hasë mos kanë zonirë ato, ti laj dhe njerë ti atë një shplarje. Dhe qarom, për zotin po, ishte ajo, më duket ta i peshqiri Dorianit, ta i madhe, kishe zënerë më duket, do hetër pra për të larë. E hapa që ka të dyrën, se mi që e ato janë me uj, pas lën dhe dyrën e aty e lën në mbyllur me të kishen. Dyrën do lën hapur, dyrën e të bërja ashtë. A, jo, do lën hapur. Jo, jo, e mbyllur dhe ta. Unë e legjit mon hapur, se ndryshe... Nga do futet? Unë e legjit mon hapur, se ndryshe ku do futet qikarër? E më thonë pak të në futet qikajrë nga për jashtë. Në duke më pak karota mu. Bome. Ka që jam pak. Bome. Mu më duke pak karota. Qof. Kemi televizorët i këshkullë? Po mund të... Kemi televizorët i këshkullë? Po shikon të televizorë, po dosh qabonë? Jo, të shi, jo. Po kur lizë televizorë, që rritë televizorë, po dosh me kalamaj, qabonë të nërë? Përvoj që përnë. Më nuk e di si ka mundë si ti dhe në televizorë në shkollë dhe shte... Televizorë ti? Qabonë, që shikon? Më rëgjës dëshë? E di, më e di që se veti. Po kem për të nëna. Po, lodhë, më një lodhë, më një lodhë, më A, dhe more veshti, nuk është normale. Po së është me normale, që a thua ti? E vem në televizorin që të qetësojnë kalamajnë. Ku ke parë ti këshu? Unë nuk e di, veshte klasë sole së po të gjithë të gjemën. Do të me i thena të rëmësuse dhe unë nuk me intereson parë. Dhe thëmë, fëmin tim, unë nuk duhet të shikoj televizor në shkollë, kash. Se e di që kishtë thena. Kishtë shkojtur që ne nuk detyrojmë fëmin të shikojnë televizor. Më të vloa, shkete? Po ku të gjithë fëmija? Ti do të detyrosh që mos shikoj televizor, jo të shikoj televizor. Ose më sarë, kur ti e diçka që duhet bërë, duhet të detyrosh mos ta bëjë, se fëmija e bënë atë. Gjënë më të letë. Kur nuk është, kur është shi, mama. Kur është shi, i majnë kalamajnë branda. Një orë, dhe që bënë atë një orë, i vegan televizor. Për të parë filma, kukla. Nuk është normale, jepi për të lodhër, meri lodra, shpiki lodra, njërosni, bani, bani detyra, bani numra. Ja, nuk kemi për të lodhër, sotë ajo. Mare veshtë të tëri? Paske qarë me larë me lotë në do. E hodhe atë vajnë, atë domatet e një kujntal vajnë.
Po tani nuk skuqen ato tek ajo ana ato. Skuqen, skuqen. O bo bo. Sa ato të skuqen? Skuqen dhu? Po, po. Më të diskutoj që skuqen. Ja, po mirë. Hiq, hiq, sa më shumë aq më mirë. Të hiq, të hiq? Po. Në sa duke më shtu. Kam të djali. Më... Nuk më do. Po e nësë mos më dojme. E kam të djali, me do djali. Po më në... Në deshi djali, ko është e hala ime. Po. Edhe kur e pa ato. Po. Ky i gati. Çka keni ka? Djali im është i lumtë, ka po ti djali. Po, normale. Po shumë. Po di edhe. Po di edhe normale. Më mirë, po them që nuk ka shoti, po problemi është që jo dhe nuk janë dhe nuset që e kanë të dyja ndorën ato. Është kot me thënë e ka vjerra apo është kot me thënë e ka nusja. E kanë të dyja ndorën. Nëse e po të dëgjoj ti mi fjalën fan vetë, të dëgjoj ti. Po. Në gjojë, të shumë, konkretisht, po. Nuk kam pas kushtet të mija. Ajo ke shpia, sa i kishtet të kushtet mija. Ajo i vishte vitit e në gjimnasë. U s'kishe lavatrice. Po. Edhe, lasha jo, hyja u laj e robë. Hyja lasha vetu, lune dherë, laj në robët, të mësaj të në mija. E pa e që unë për laj e robët, qa për laj e robët, të thëdhe mija të dyja. Hmm. Lene dherën hapur, lene dorën dorë të dyja. A ishte qilmitë, që po ma thakte, po. Nuk mund të linje, se do gjirë rasin, dhe dilje, gjera, po po e pune, ti dhe vend tjetër, më pra dojë t'i laje, po. Njërë se si ato? Po, që e thash. Kaq. Kam qenë e vogë, nuk me ta thash në do. E ma the. E ma thash dhe u lere dherën hapur, thash. Lere dherën hapur. Ma fundi, la ka rola drejtë. E mbaj me ndë, e mbaj me. Si që dhe ti unë po lajmë, dhe ti thash u lere dherën hapur. Po lajmë, thash unë. U lere rola, lere rola, dilem gjithë rola, në duhet në një. Ajë gjallë. Që janë sa gjëra, duhet ta. Po të thash, ta kanë të dyja. Vjera të majë. Po të ska mamën e saj ka të gjitha. Ajo vjen për dashurinë tikë, për dashurinë time. Po. Siç ajo më dashuron një burrë. Fix. Fix. Çako. Fix, do të rrezësh, do të rrezësh i më jenë kë. Fix. Fix. Normale. Do ta respektoj, do respektoj. Ah, shumë Po dieta ajo sot të diskutohet, nuk janë njerëz në një mendje, po ne kemi qelluar pak a shumë. Nuk ulet, nuk ulet, nuk ulet ti. Po. Po jo, më ato nuk është pa problemi, është unë mendoj, problemi ku nuk shkon nëse me vjerrën, është nga të dyja palët. Dakor, maj. Se ka dhe rase me njerëz që këm ulet, si njëra tjetër. Po, pa të po të themun, nga të dyja palët po themun. Po dhe si kur të ulet njëra, nuk mund të ulet gjithmonë njëra, do të toleroj pas edhe tjetra, e kupton? Është e kota e me thënë, toleroj vjera se është me madhe, e se ka bajt kjo, është e kota... Por në dhe kërë të që do bosh? Se në një janë dhe ato nusë të nuk dua vjerë me të kishë. Rëndonë dhe djani të në. Mirë me mirë, e diskuto... Po, të stresoj. Nëse të ulesh të gjenë gjenë, po. Shikom që ka qanun e kja. Po. Hidrauliku sot që të vinte atë lavamanin që mora poshtë, ka qëlluar i thyrë një pjesë të lavamanis. Hidrauliku të shkojt atë që i prapë. E ki prapë ravena të atë. Të ravamanin atë prapë. O, sa i në të konvirë. Se vajte e qova unë atë lavamanin që ishte i thyrë. Po nuk ishte i thyrë lavamanin, ishte i thyrë mobilja poshtë. Edhe në momenti nuk e mbajtë në ta, fa ndo të kim e-mail e gjera aty. Edhe këshu e mora pra për shpikë. Sa i nga po më vinë të atërësi. Tani po ikim në konat, kime marrë dhe nusën e vogël. Tani në do, tani të bë një pytje, që shi bje, nusë e madhe kja po e vogla? Nusja djalit më nëse e vogël dhe e madhe, nusja okay, pra. Okej, okay, po kush e bie nëse e madhe nga ne të dyja tani? Se ma bën këtë pyetje. Ta bën, po. Për moshën? Je ti? Jo për moshën, jo, por kështu me për nëse e madhe kjo fjalë, po. Formancë e madhe, kjo më? Nëse e madhe jam unë më në të. Kam kaq vite aty, që çka nëse e madhe. Po jo për moshën më, po të them kështu si vet tani për shkakun. Kjo tani është fejuar, edhe pse Doriani është më i madh për shkakun. Çu që bika kjo nuse madhe. Sa është çuni i madh? Se ca thon për shkakun që po, ca thon jo. Nuk është. Ai ka fitu anë çete, no. Kjo është grande kono. Grande. Da noi si dice,
la nuora grande e la nuora piccola. No. Tu cosa saresti? La piccola. No, tu, da noi tu sei la grande. Perché c'hai il fratello grande. Hai capito? Unia me vogla da dare. Ti das juda, te ne das ti das bie ti je madhe se ki vaj atat madhe. Se si, u alëm juve në qikta historinë, nusës madhe, nusës vogël. Ti him qik në konat, na e një përgjigjen, si me ndoni, si nuk me ndoni. Puuu, që shiu, a me qera fjalla. Edhe të gjiboksin ma bleu burri për ti hivje, no? Të gjiboksin, edhe ato çantë në kendrova. E? Të ti gota, no, no, no. Ma në kelë konat, solo pane, kompo e lako. Andiamo! Hajde se është nëna për jashtë. Hec. Hai. Wow. A? Quale? Ah, no. Anche meno. Dove doveva fare? L'hai lasciato? Via. Porta calamante mia. Ci uscì una cilvi di didem. Ci sciate? Ci sciate da io? Apek Pandora. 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 Apek Mama! Hai de la Eduard, da un buc! Da doi, da?